Ju vet ruani ndonjë gjel më special? Po. Ruan gjithmonë, ha? Ndon edhe e du për pulët. Për ta çiftzu? Po. Po vend. Po pse ke zgjedhur atë? Ai më shap gjeli më i pastër, më i mirë, më gjatë. Është gjel pontor që ti çeta shpesh. Ai është më i suksesshëm. Ha, ana ruaj. E kanë qef pulët? Pa, si se kanë qef, dhe se kem, dhe se kem, po që kanë edhe. Sa vjeç, dherin sa vjeç rrë gjeli? I vjet, a në rojnë. Edhe aji që ke atje të rruan të shpia? Në rojnë, bra, shkillen pulët dhe shimë mars, për ditë vera. Si themo shkillen? E të skap. Qërë dhe me thënë shkillen? Shtahon pulët, bra. Bijin pulët, shkel gjeli. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.